18 prilli është dita e krijimtimit dhe promovimit të trashëgimisë kulturore, caktuar prej vitit 1983 nga konferenca e 22 e UNESCO-s. Në këtë kuadër, Muzeu i Progradesit realizoi një ekspozitë ku përfshiu të gjitha monumentet dhe sitet kulturore të zonës sonë. Froseda Tola, përgjegjës e sektorit të trashëgimisë kulturore dhe turizmit, u shpreh se qëllimi i kësaj dite është ndërgjegjësimi të rinve për të ruajtur dhe mbrojtur pasurinë tonë. Të mos jemi të fragmentuar vetëm tek guri ka mjes në ato të cilat janë të raura, më tepër nga të rinë, por dhe në monumentet e tjera që vërtet kanë vlerë për si jo vetëm nga ana turistike, por dhe ajo historike. Dhe me qënë se ne kemi këtu një sit të trashëgimisë botërore, që është liqeni, rajoni i liqenit të Ohrit, i cili është një pasuri mikse natyrë dhe kulturë, përveç pjesës e monumenteve të kulturës, kemi menduar që të bëjmë edhe një prezantim të shkurtër të monumenteve të natyrës. Kjo datë është mjaft e rëndësishme, sepse i inkurajon të gjithë individët dhe të gjithë komunitetet lokale që të vlerësojnë rëndësinë e trashëgimisë kulturore. Ne kemi një privileq që e gjithë zona e mbrojtur është si zonë buffer ose zonë buferike që shërben për mbrojtjen e liqenit të Ohrit. Ekspozita do të qëndrojë hapur në Pogradec deri në fund të muajit prill.